Na gjithë ju kena gëzu pavarësisë dhe gëzohëm. Kë 10 vjetër është e lidhën edhe me këtë greve. 10 vjet punë atje punë të shtira, edhe 10 vjet liri, nuk e di cëla e mund shoqen. Për 10 vjet u doshtë institucionet, aty në punëtorët arsimit, me au njoft një merit, një diçka. Për 10 vjet kuj si ka interesu, për ata njerës që në gjallë. Ata janë njerëzit e sakrifices, falë aty në, falë asaj punë. Jo, për 10 vjet ju ka interesu, nuk paga që në rritë vazhdimisht. Nuk e komu në fjallin të pogat, zdi jam dëgjove që unë se përmena pogën. Jemi pajtuar, jemi pajtuar, jo, qëre, unë këtu ka letër. Që kjo është, që nga ka orë prej edukim sindikata ndërkomtare, të Evropës sindikata komiteti ndërkomtar, që ja ka që edhe kryministrit, ja ka që kry parlamentarit, edhe ka dërgute ministri e arsimit. Për arsy se, thashta, nuk e bojmë greven sot për nesër. Përgatitëm mirë, me gjitha organet, me gjithë nënshkrimet për i gjithë antarëve, 21.000 antarë që kanë nënshkruat, që i pështesin veprimet të zbashkut, dhe është edhe një letër tjetër që ju mediat e dini dhe keni për cilë, ku kemë në një marveshje me parafushatës zgjedhore. A kemi me koalicionin fitus? Po, me koalicionin fitus, e keni pas, këtu janë do pika, ku asë njona për tynë nuk përmen rritje në pagave. Qa kotë keqe, komisionet e përbashta, që shë përmeni doktore i arsimit e shëndecisë e krecë, me ajë draft ligja që konë bon pe qeverisë kalume për pagat, ligji për pagat, të edhe në doktor ku e ka degraduë sistemin e arsimit, e ka qitë para pëndorë me klasë të jetë. Edhe shëndecisë dhe të arsimit. Dhe asë ju asë asë me pajtu me të dhe kemi thonë, ajë ligjë nuk vlenë dhe pikrisht është ty, është qita jo, dhe është metë me u punu dhe une ju i përgëzoj për ato komisionet që shpresoj që ndërku dhe t'jemi.